ndryqimi i kohës së ardhjes. Rruga drejt dritës së Krishtit. Meditim. Dëgjimi i fjalës së Zotit. Gjeje një pasazh, fragment biblik dhe bëhu i gatshëm të dëgjosh fjalën e Zotit. Çfarë mesazhi mund të ketë për ty kjo fjalë? Sot angazhohu në një moment të veçantë të dëgjimit të fjalës së Zotit. Zgjidh një pasazh apo pjesë biblike që tërheq vëmendjen tënde dhe bëhu i gatshëm të dëgjosh çfarë mesazhi mund të ketë për ty. Zgjedh një pasazh të përshtatshëm. Përzgjedh një fragment apo pjesë biblike që është e përshtatshme për kohën e ardhjes. Mund të jetë lidhur me pritjen, dritën, apo ngritjen e shpirtit festiv. Hape zemrën dhe mendjen. Para se të fillosh leximin, hap zemrën dhe mendjen tënde. Përpiqu të bëhesh i hapur ndaj mesazhit të mundshëm që Zoti ka për ty nga kjo fjalë. Lexo me kujdes dhe qëndro duke e shijuar tekstin. Lexo pasazhin me kujdes dhe qëndro duke i shijuar fjalët e tij. Merr kohë për të kuptuar thelbin e mesazhit dhe se si mund të aplikohet në jetën tënde.
Reflekto dhe lidhu me jetën tënde. Pas leximit, reflekto mbi atë çfarë ke lexuar. Çfarë mesazhi ka për ty? Si mund të lidhet me momentet dhe sfidat aktuale në jetën tënde? Përfundo me falënderim. Përmbyllje momentin e dëgjimit të fjalës së Zotit duke falënderuar për mesazhin dhe ndriçimin që sjell në jetën tënde. Falëndero për këtë moment të veçantë të meditimit. Shënoi për jetimet. Shkruaji ose regjistroji ndjenjat dhe refleksionet që shkakton ky moment i veçantë i dëgjimit të fjalës së Zotit. Përqendrohu në atë se si mund ta integrosh atë në jetën tënde shpirtërore dhe të përditshme. Mesazhi i fjalës së Zotit mund të jetë një udhëzues i fuqishëm dhe një burim frymëzimi. Nëpërmjet kësaj përvoje të veçantë të dëgjimit, mund të ndihesh më afër Zotit dhe të pasurosh lidhjen tënde shpirtërore.